Viti i ri shkollor do t'i gjejë ndënësit e shkollës Avni Rustemi me hapësira të reja dhe bashkohore. Gjatë inspektimit të fundit para mbylljes së rikonstruksionit të shkollës, kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj dha lajmin e mirë se krahas Avni Rustemit, në nisje të vitit të ri shkollor, do të hapen edhe disa shkolla të tjera. Ndërkohë, përveç shkollës Avni Rustemi, do të hapim shkollën Musineko Kalari, Gjezmi Deli, Emin Duraku, shkolla që le themi i përfunduam diku nga fundi i semestrit, po tani i hapim zyrtarisht me kapacitet plot, edhe mezi pres pastaj që një pjesë të madhe të çerdhë dhe kopshteve, sidomos tek lagjari lindje, aty ku është unaza e madhe, tek kopshti botanik dhe tek zona e freskut, ne të kalojmë në një sistem tjetër që po e pilotojmë, që është marrja me qira, sepse do të jetë gjithmonë më e pamundur që në qytet të madh të kesh një hapësirë për ndërtuar ndërtesa monovolum. Kreu i bashkisë tha se ka vendosur të mos merret me sharrësit dhe djegësit e gomave, por vetëm me punë për të ecur përpara. Ka vendosur që mos fokusohem as ke zhurma, as të merrem me ata që vetëm dinë të shajnë dhe të djegin edhe të ndezin zjarre molotove, djegin goma për Tiranën, si e vetmi alternativë tyre, ndërkohë që besoj që kjo alternativa këtu është shumë herë më e mirë. Garantoj që humbja tjetër në Tiranë për ta do jetë akoma më e thellë dhe më e dhimbshme. Velia i shtoi se gjithë rruga e Bogdanove është kthyer në një lagje të madhe me Airbnb dhe turizëm dentar.